Në në organizimin e OSB-s në Gjilan dhe Komisionit Komunal për zgjedhjen e këshillave të fshatrave, sot është mbajtur tryez diskutimi për vazhdimin e procesit të zgjedhjes së këshillave të fshatrave dhe lagjeve, si dhe organizimin e zgjedhjeve në ato këshilla ku ka përfunduar mandati i të zgjedhurve. Komisioni është i përbërë nga përfaqësues të partive politike në kuvendin komunal të Gjilanit, nga shoqëria civile dhe nga zyra e Komiteti për Barazi Gjinore. Kryesuesi i Komisionit Abdyl Aliu tha se Gjilani ka 35 këshilla të fshatrave dhe lagjeve, ndërsa në proces të planifikimit është edhe planifikimi dinamikës së re për organizimin e zgjedhjeve në fshatra dhe lagjet e mbetura. Patëm një punëtorit mirë, i caktum disa konturat punës tonë të më të teshme. Komisioni ishme të gjithë prezent, komisioni ka një përbëmje të mirë, përfarson dhe partit politike që janë në kuvend, shëshin civile, ekzekutivin, i caktum agendat më të tje, vazhdojnë me punë në derin rodhën tjetër. Do më thonë, konsiderim që këna kry një punë të mirë sot në funksion procesit. Ndërsa antarët e këti komisioni kanë ofruar bashkëpunimin e plot, duke potencuar që ky proces të jetë gjithë përfshirës dhe me pjesëmarrjen e gjerë të lokalitetit apo lagjes përmes njoftimeve paraprake se do të organizohen zgjedhjet të këshillit. Përfaqësuesit e OSB-s kanë konfirmuar mbështetjen profesionale, duke potencuar se në të gjitha proceset duhet të ketë transparencë të plot përfshirjen e të gjitha komuniteteve në proces dhe organizimin demokratik të zgjedhjeve. Ndryshe në tryez u diskutua të ketë edhe përfaqësim të grave në këshillin e fshatrave dhe lagjeve. Në diskutimin e hapur do t'i marrim edhe praktikat më të mira që janë bërë gjatë mandatit të kaluar, lidhur me çështjet e përfshirjes së grave në për këto këshilla, për arsye se kemi qenë dëshmitar të asaj që në këtë aspekt si komun kemi ngjetur prapa.